Și cu este îndăruar ieni medițiunii ne laimă vă toră stăt mrejt në Jurnal TV. Gazeta Jurnal Plus nga dita e nesërme rikthehet në tregun medial në Maqedoni. Si që dihet, gazeta ndërpreu botimin pasi qeveria blokoi veprimtarinë e saj të pavarur duke ndëshkuar rënë stafin ton përmes diskriminimit në reklama. Kompania e dytë Anet Solution që drejtohet nga drejtori Bexhet Muslia, ai drejton edhe anëjësinë Jurnal e Jurnal Plus, arriti të siguroj fonde për të vazhduar me projektin Gjexhës. Në këtë ne u nisëm edhe nga premtimet e qeverisë se për një kohë të shkurtër do të shlyhen borxhet ndaj kompanisë sonë. Gazeta nuk mund të haroj angazhimin dhe kontributin e lexuesve, tekst shkruesve dhe gjithë miqve nga vendi Kosova e Shqipëria, që ndikuan në rihapjen e gazetës dhe për të vazhduar këtë projekt aty ku e lam. Kjo na dha edhe më kuraj që të luftojmë për të drejtën e 25%. Këtë e luftuam guximisht, ku pushtetarët, veç mas ata Maqedonas, nga sulmet e shumta që pësuan nga ana jon, të vihen para aktit të kryer dhe të mbushen me mend dhe kësisoj të vazhdojmë funksionimi normal i gazetës. Për shkak të kushtëzimit nga fqinji jugor në Këshillin e Evropës nuk mund të sillet konsensus për miratimin e vendimit për fillimin e bisedimeve. Javën e ardhshme e presin raportin e Komisionit Evropian për progresin e Maqedonisë për vitin 2012. Konform asaj që kemi bërë dhe arritur, edhe këtë vit shpresojnë në vlerësim pozitiv dhe rekomandim për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Këtë deklaroi kryetari i Parlamentit Trajko Veljanovski gjatë fjalimit në konferencën e 6 të krerëve të parlamentarëve nga vendet e Ballkanit Perëndimor, BE Integrimi, Rezultate dhe Aspirata, që u mbajt në Budapest të Hungarisë. Zgjidhja më optimale do të ishte që të bisedohet për emrin Maqedonia e Epërme, por në këtë moment nuk mund të hapet për shkak të atmosferës së krijuar në shtet dhe refuzimit të kryeministrit që të marr atë përgjegjësi, theksoi profesori universitar Lubomir Fëtshkovski në debatin Maqedonia sot. Jo, Republika e Epërme e Maqedonisë, por në qëllësi është Maqedonia e Epërme. Ajo është shenjë e shtetit. Ajo bën dallimin, kjo tjetra është tallje. Tek identiteti duhet pa tjetër të mbahemi deri në Maqedonas, për gjuhën dhe kombin, këtu nuk ka dilema. Me gjithatë ka varianta diplomatike si si ata do të zgjidhin. Nëse në fusnot Maqedonas, kurse në poshtë të sqarojnë se këta Maqedonas janë nga Maqedonia e Epërme, ose ndryshe do t'i shkruajnë me kirilicë dhe latinisht, nuk e di për atë bisedohet, shtoi Fërçkovski. Ministja e Brendshme Gordana Jakulovska ka thënë se MPB është në dispozicion të KSZ-s për të gjithë të dhënat e nevojshme për listën e zgjedhësve. Ajo ka theksuar se kodi zgjedhor përcakton saktësisht dhe pa ekuivok institucionin i cili është kompetent për të udhëhequr me listën e zgjedhësve, dhe sipas ministres ky është KSZ. Jakulovska ka porositur krejën e këtij institucioni Boris Kondarko të filloj të sillet më seriozisht dhe t'i ushtrojë kompetencat e tij ligjore lidhur me listën e zgjedhësve. Ajo i ka sugjeruar atij të caktoj seancën e KSZ-s dhe të nisë seriozisht me punë, ndërsa ka shprehur gatishmërinë e institucionit që drejton për ta furnizuar me të gjithë të dhënat e nevojshme. Është përfshirë në debatin për listën e zgjedhësve edhe ministri i drejtësisë Blerim Bexheti. I pyetur për këtë çështje, Bexheti ka thënë se lista e zgjedhësve është materie gjallë, e cila duhet parë e azhuruar vazhdimisht dhe se për këtë qëllim funksionon tashmë në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë, grupi i punës me përfaqësues të KSZ-s dhe partive politike. Jam i bindur se me listën zgjedhore po veprohet ashtu siç është vepruar para zgjedhjeve lokale, kur nuk ishte vërejtje më thelbësore. Atëherë të gjithë subjektet relevante në vend përshëndetën punën e grupit të punës dhe në fund kishin një regjistër të pastruar zgjedhësish. Sigurisht se kështu do të veprohet edhe kësaj radhe, ka deklaruar Bexheti. Për sa i përket gjyqit për gazetarin Tomislav Kezharovski, ministri ka përsëritur qëndrimet se nuk guxojmë të ndërhyjmë në brendinë e lëndës dhe të ndikojmë në ndonjë aspekt. Funksionalizimi i operatorit të telefonisë mobile Albafon është tashmë çështje ditësh. Drejtuesit e kompanisë kanë thënë se po bëjnë punë intensive për të përfunduar çdo detaj të vogël që puna të nisë shumë shpejt. Është një ekip i madh i njerëzve profesionistë në të gjithë fushat që janë gati të shërbejnë konsumatorëve që nga dita e parë funksionimit. Po ashtu kemi shumë për të ofruar, shumë gjëra për të përmbushur.
Data e fillimit të punës Albafon është vetëm disa ditë largë, ka thënë për zhurnal Bleta Abdullaj, drejtoreshe marketingut në Albafon. Ajo ka shpjeguar se testimet e rjetit janë përfunduar dhe numrat me prefiks 073 tashmë po funksionojnë pa problem. Albafon ka zhvilluar negociata intensive me operatorët e tjerë me të mëdhenj në Republikën e Maqedonisë për të arritur kontrata për interkoneksion ose ndërlidhje mes njëri tjetrit. Abdullaj ka shpjeguar se gjatë kësaj periudhe janë precizuar detaje rreth çështjeve teknike. Megjithatë, akoma nuk janë përfunduar dhe nënshkruar marrëveshjet me operatorët më të mëdhenj në vend. Sidoqoftë, është vendosur që Albafon të fillojë punën me ose pa kontratë me operatorët më të mëdhenj në vend. Gjatë dy ditëve të fundit, vendin tonë janë duke vizituar 35 konsuj nderi që e përfaqësojnë Maqedoninë në të gjithë kontinentet e botës, ku qëllimi kryesor është promovimi i të arriturave dhe njohja e afërt e tyre me shtetin të cilin ata e përfaqësojnë. Shefi diplomacisë së Maqedonisë Nikola Poposki gjatë ditës së djeshme i ka prezantuar ata dhe i ka njoftuar me të arriturat e Maqedonisë, duke i këshilluar ata që të bisedojnë në teren dhe nga afër të shqyrtojnë mundësitë për bashkëpunim në të ardhmen. Sipas Poposkit, me shumicën e konsujve të nderit mund të krenohen, pasi nga vendet e tyre kanë ardhur mjaft investitor ose ata kanë afirmuar Maqedoninë për investitorët dhe turistët të cilët vijnë në vendin tonë. Investitorët vijnë nga shtete të ndryshme të botës, thuajse nga të gjithë kontinentet, dhe kjo është mjaft e rëndësishme për një diplomaci ekonomike. Por çfarë në të vërtetë u prezantohet atyre në Maqedoni? Ata do të vizitojnë vetëm qendra dhe qytete të banuara kryesisht me Maqedonas dhe nga kuadër të udhëheqën nga VMRO të PMNE. Pasi fillimisht kryer e qendrën u prezantoi dhe i shëtiti ata në qendër, presidenti Ivanov gjatë ditës së djeshme, konsujt e nderit kanë qëndruar në manastir ku janë njoftuar nga kryetari i komunës rreth mundësive për investim në këtë qytet. Të njëjtën gjë pritet avaj edhe në Orë, në zonat industriale në Bunarxhik dhe në kompani të ndryshme të Maqedonisë, të cilat eksportojnë shumicën e produkteve të tyre i prezantojnë jashtë vendit. Por në agjendën e konsujve të nderit nuk është parashikuar për vizitë asnjë qytet i udhëheqën nga kryetar shqiptar, si Tetova, Gostivari, Kërçova apo Struga. Partia e Re Social-Demokrate do të organizojë më 3 nëntor kongresin e tretë të saj. Në kongres pritet të marrin pjesë mbi 500 delegat nga gjithsej 50 organizata komunale të PRSD-s, informon partia. Në kongres do të zgjidhet kreu i ri i partisë, detyrë kjo që i takon aktualisht Tito Petkovskit, por edhe organet kryesore drejtuese, Këshillit Qendror dhe Këshillin Mbikëqyrës. Mandati i kreut të partisë zgjat 4 vite me të drejtë rizgjedhje. Në kongres do të miratohen edhe disa ndryshime në statusin dhe në programin e partisë. Ministri i Ekonomisë Valon Saracini realizoi sot një mëngjes pune me ambasadorët e shteteve fqinje të Maqedonisë, me të cilët diskutoi për mënyrat e thellimit të bashkëpunimit ekonomik në aspekt bilateral dhe multilateral. Në takim, qëllimi të cilit ishte veprimi përbashkët i shteteve të rajonit për të arritur zhvillim më të madh ekonomik, të pranishëm ishin ambasadori i Shqipërisë Arben Çeku, ai i Kosovës Ylber Hysa, ambasadori bullgar Ivan Petkov, ushtrues detyre ambasadore Serbisë Dushkana Divjak Tomic dhe shefi zyres ndërlidhëse të Greqisë në Shkup Thoksaris Lalakos. Duke marrë shembull nga aeroportet ndërkombëtare në të gjithë botën, edhe aeroporti i Shkubrit Aleksandri i Madh ka krijuar hapësirë për lutje për besimtarët musliman. Duke pasur parasysh se falja 5 herë në ditë është obligim për muslimanët, ndërsa për shkak të pritjeve të mëdha, shumë besimtarë nuk kanë pasur mundësi ku ta kryejnë faljen, aeroporti që drejtohet nga kompania turke TAV ka krijuar hapësirë të mjaftueshme për përmbushjen e obligimit ndaj besimtarëve musliman që janë edhe shfrytëzues të hapësirave të këtij aeroporti. Ky veprim është përshëndetur nga besimtarët musliman në rrjetet sociale, por është quajtur absurd nga disa media maqedone, të cilat e vlerësojnë si prapamenturi këtë veprim të aeroportit dhe diskriminues, duke kërkuar hapësirë për lutje edhe për besimtarët të tjerë. Kryeministri i Serbisë Ivica Dačić dhe zyrtarët e tjerë të Serbisë do të mund të udhëtojnë në Kosovë para dhe pas zgjedhjeve.
Kështu rezultoi takimi i ftuar nga përfaqësuesja e lartë e BE-s për politikë të jashtme, Baronesha Ashton, i dy kryeministrave, atij të Kosovës Hashim Thaçi dhe të Serbisë Ivica Dačić. Pas takimit, kryeministri Hashim Thaçi ka thënë se askush nuk mund të pengohet në lëvizjen e lirë. Ai po ashtu deklaroi se të gjithë zyrtarët e Serbisë do të lejohet ardha në Kosovë, nëse respektojnë procedurat zyrtare dhe bëjnë kërkesë te autoritetet kosovare. Kosova do të respektojë marrëveshjen për lëvizjen e lirë, pa diskriminim, ka thënë Thaçi. Rama nisi të shpërblej aleatët e vegjël me reshën e dytë të kabinetit. Pas vendimit të një javë më parë ku përcaktuan emrat e 23 zëvendës ministrave, zbardhen emrat të tjera të listës së numrave 2. Për këto vendime e mërime shka informacione me shkrim, por ka edhe të dhëna vizive. Rama preferon më shumë rrugën e dytë, sidomos në rrjetet sociale. Për mes fotos së publikuar në faqen zyrtare në Facebook, kryeministri Rama ka bërë të njohur indirekt edhe emrat e rinj të zëvendës ministrave. Pas LSI-s dhe PBDN-një që u shpërmblyem që në vendimin e parë me poste zëvendës ministri, këtë radhë vendim ka qenë favorizues për aleatet e tjerë. Kreu i qeverisë i ka dhënë fund edhe dilemës se cilët do të jenë dy ndihmësit e ministrit të financave, Shkëlqim Cani. Zëvendës ministër i ri i këtij dikasteri do të jetë Ervin Mete, i cili është kryetar i partisë G99. Presidenti Afgan i vendosi në kritik të ashpër aktivitetet e NATO-s në vendin e ti duke akuzuar aliancën se ka qenë shkaktare e vujtjeve të mëdha, pas sjell kurfar dobije për shtetin e ti. Ne dëshëm siguri absolute, përfundimi final të terrorizmit, deklaroi Karzai në intervistën për BBC-n, që është dhënë në Kabul më 3 tetor, ndërsa është emituar mbrëm. Në vend të kësaj, në sferën e sigurisë, forcat e NATO-s të zhvendosura në Afganistan nga viti 2001 shkaktuan vuajtje të mëdha, çuan në humbje në shumë njerëzve dhe nuk sollën kurfat dobije, prandaj vendi nuk është i sigurt, theksoi Karzai. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Mirëmbëçi.